Sot keni bërë një nga ndeshjet më të mira në drejtimin tuaj, megjithatë në fund arrini të merrni një pikë. Kënaqur me të që dha ekipin fush dhe ndoshta në fund kishte edhe një mundësi për të shmuar dhe golin fitores. Normalisht atë që dha ekipin fush jam i kënaqur, gjithsesi ne kemi humbur 2 pikë sot sepse ne kemi dominuar gjatë gjithkohës lojën. Kemi mbajt lojën në kontroll, kemi mbajt edhe sulmin e tyre që është mjaft efikas, kemi mbajt në kontroll, por janë veti individuale të tyre. Unë mendoj që duhet ta fitonim ndeshjen. Dhe krijuam shumë raste si në pjesën e parë, na mungon ai përqendrimi në hapat e fundit kur jemi para portit, pasi i fundit dhe gjujtja e fundit. Edhe tek rasti i penaltisë, domethënë un kam dyshimet e mia që penaltia nuk ekziston, gjithsesi me atë çka ka zonë në çunat sot në fush meritonin të fitonin. Me këtë pikë ishte një pikë më tepër që vlen edhe për moralin, sigurisht fitoria do kishte pasur një impakt edhe më të madh. Duke pas parasysh edhe fitoret e rivalëve Laçi që është direkt për Europë, sa e vështirë ndërlikohet, sa ndërlikohet objektivi. Po kampionati është shumë i gjatë, janë shumë pikë në lojë. Gjithsesi objektivi jon pavarësisht këtij barazimit sot vazhdon të jetë Europa më anë kampionatit. Ne duhet luftojmë shumë. Dhe thashë edhe më përpara nëse ne do losim si sot, mendoj që rezultatet do të vinë shumë shpejt. Normalisht sot ekipi bën një lojë shumë mirë, gjatë që të ngrohë për ndeshje të tjera. Normal që është pikë moralit, por thua që jam i mërzitur sepse humbëm 2 pikë. Sot pa shumë karakter tek ekipi, konstatova një ekip që kishte shumë dëshirë për të luajtur, për të fituar, duke bërë maksimumin, pa lojtarë që sakrifikuan. Çfarë ka ndryshuar? Ka pasur ndeshje që Teuta nuk e ka pasur këtë shpirt gare. Normalisht edhe ardhja e Arapit, por edhe Aleksi që si ishte ndeshjen e fundit në Korçë, po ashtu edhe Vila që si ishte, ishin tri mungese të rëndësishme. Normalisht Herber na ndihmoi shumë sot në fazën e sulmit, duke i lënë frymuar ekipit. Po mos harrojmë komplet ekipi, unë duhet i përgëzoj gjithë përmenda këta emra, por duhet ta filloj nga i parë deri te fundit edhe t'i them një faleminderit sot për grindën që tregu në fush. Profesor, ndeshja e tretë që pson në fund, vjen keq që bën një lojë të mirë dhe ndoshta ato sekondat e fundit pak më tepër për qendrim. Sigurisht është vjen shumë keq, sepse u bë ndeshja e tretë. Ne kanë një pikur momentet të fundit, si mballsh me Tiranën edhe sot. Sigurisht skuadra ka luajtur mirë. Kemi qenë dominues, ajo që nga ngel peng është që në pjesën e dytë sigurisht duke padur këto situata duhet ta kishim mbyllur takimin edhe sot. Këto tre takime duhet i kishim mbyllur me golin e dytë në avantazh, edhe sot dhe fat keq domun përsëri u ndeshkuam fundit. Na vjen shumë keq, por çfarë të bëjmë, futbolli ka këto. Fati s'ka qenë asnjë moment me ne. Kështu që do ta pranojmë këtë situatë. Po përveç fatit shoh që pak në fush ka edhe lojtarë që shoh pak egoizëm në momentet e caktuara që ai rast mund mbyllin ndeshjen, tregojnë cilësitë individuale, por gabojnë duke ndeshkuar skuadrën. Normalisht janë lojtarë që ato që kanë zgjidhur situatën, ke parasysh, unë kam thënë që me cilësitë që kanë duhet më shumë bashkëpunim, jo se nuk kanë pasur bashkëpunim, sepse edhe golat kanë ardhur nga bashkëpunimi i tyre, por duhet akoma më shumë, sepse janë lojtarë shumë të mirë, lojtarë shumë të rrezikshëm, nëse bashkëpunimi do jetë akoma më me rendimentin e tyre. Sigurisht edhe rendimenti do jetë më i lartë, por përsëri janë ato lojtarë për shkakun që ka zgjidhur shkurtaja ja baza dhe sot ishte protagonist e golit të dytë. Kishte mundësi edhe të tjera, por duhet bashkëpunimi më i madh sepse do jetë më pozitiv. Fitoria e Tiranës në derbi dhe barazimi sot i Kuksit i vën presion dhe fillon e ndërlikon atë objektivin që e keni shpallur që në fillim të kampionatit. Sigurisht që ne s'duhet gabonim. Panem vje keq sot, se mas fitores me e fitores Tiranës dje, duhet kështë fituar, e rishtë momenti, shkuam dhe momentit të fundit, pa tjetër që ndërlikon situatën, sepse këto përveç të rezultatit ndikojnë edhe psikologikisht të skuadra, më të dhe faktori psikologik kanë ndikuar këto ndeshje, që dhe më të dhe ndeshje sot që vinim bas Tirana mas një fitore, por më qudit që skuadra sot me kundështarët vështirë si Teuta, do të them vëzhvillojnë ndeshje të mirë gjatë gjithë kohës, më vjen keq se nuk arritën të marrin atë maksimumin. Kështu që sigurisht që nuk është pozitive, duhet ta kishim fituar, por s'kemi ç'të bëjmë tani. Pranë.